Me njëherë pasi u rikthye në krye të Partisë Demokratike pas fitores në zgjedhjet e 29 korrikut, Lulzim Basha mblodhi dy prej forumeve më të rëndësishme të Partisë Demokratike, kolegjin e kryetarve dhe kryesin e partisë, në një mbledhje me mungesa të njerëzve që deri para pak muajsh ishin bashkëpunëtor të ngushtë të Bashës, si Gazmend Bardhi, Jorida Tabaku dhe shumica e grupit parlamentar. Kryesia e PD-s vendosi të thërrasë mbledhjen e Këshillit Kombëtar më 2 shtator. Në rendin e ditës në agjendën e organit më të lartë të demokratëve, është të caktuar të bëhen ndryshime statutore, ndonëse nuk janë mbushur 2 vite nga ndryshimet e mëparshme, ndryshime në organizimin e partisë sipas ndryshimeve që do të bëhen në statut dhe përcaktimin e agjendës politike të Partisë Demokratike. Përpos agjendës, kryesia ka marrë vendime edhe mbi prioritetet në sesionin e ri parlamentar, që nis në shtator. Kryesia vendosi që prioriteti kryesor i Partisë Demokratike të drejtuar nga Basha të jetë lufta ndaj korrupsionit në të gjitha nivelet e qeverisjes, qendror dhe lokal. Shtatori do të sjellë edhe dy nisma kundër korrupsionit nga Partia Demokratike, që do t'i nështrohen sipas synimeve një hetimi parlamentar për t'u treguar qytetarëve abuzimet e qeverisë. Së pari, PD e Bashës do të paraqesë kërkesën për hetim parlamentar të fondeve të IPARD, ku paratë taksapaguesve europianu devijuan për projekte dhe afera korruptive. Së dyti, Partia Demokratike do ridërgojë në kuvend kërkesën për hetim parlamentar të gjithë atyre që kanë përfituar statusin e investitori strategjik, për të parë se çfarë përfitime strategjike kanë sjellë për zhvillimin e vendit, përveç pasurimit të pushtetarëve, kërkesë e cila u refuzua sesionin që sapo u mbyll. Megjithatë, përpos vendimeve të shpallura të kryesisë, pritet që gushti dhe fillimi shtatorit të sjellë përplasje të reja në Partinë Demokratike.